Pak edicionin që kaloj, me kë mendoj që mund të shkoj dhe kë mendoj që nuk mund të shkoj e aty, kod për mua bet për flasë? Mendoj që kur nuk do shkoja me Ilirin. Pse? Nuk e di, ai pa dashur ta fyes sepse ai është figurë publike, është njëri shumë është artist, publike, artist. Po. Po. Por, por nuk do shkoja. Kishte një lloj mënyre të folurit e femrat të shumë të ashpër, shumë të keqa. Ndërkohë duke ditur që ai ka një vajzë, ka një grua, ka dhe një nën, sepse nga një femër ka lindur. Vulgar, ndaj femrës. Bravo. Okay. Edhe unë duke qenë se jam feministe i mbroj femrat, nuk më ka pëlqyer mënyra e të shprehurit atje.